Zgjedhja e një universiteti të mirë që ofron mundësi studimi me programe bashkohore dhe pedagog të motivuar. Kjo i mundon këto ditë të rinjtë që mendojnë se ku do të hynë për herë të parë në auditorët e fakulteteve. Universiteti Luarasi është përgjigja që ata kërkojnë. Luarasi mirëpriti maturant nga disa gjimnaze të Tiranës në një aktivitet përmbyllës pas një seri takimesh me maturantë në Përrethe, ku përcollën programet që ofron universiteti dhe mbi të gjitha mundësitë e formimit të tyre akademik. Pas një seri aktivitetesh të bërë në shumë rrjete të ndryshme të Shqipërisë, takime të vazhdueshme me maturantë sot e përmbyllëm me maturantët e Tiranës. I ftojmë të gjithë që të bëjnë zgjedhjen Universitetin Luarasi. Tashmë një nga ambicjet dhe projektet më të mëdha të Universitetit Luarasi është bërë realitet. Rektori i Universitetit Luarasi, profesor Temruka, ftoi të gjithë maturantët të aplikojnë edhe në Fakultetin më të ri të Luarasit, i cili është Fakulteti i Shkencave Mjekësore, duke i siguruar se pas përfundimit të studimeve në Fakultetin e Ri me 3 departamente, ato të stomatologjisë, infermierisë dhe farmacisë, ata do të jenë profesionistë të shkëlqyer. E di që jeni para një sfide të madhe, është sfida më e madhe e jetës shkolla. Ne për vitin e ri akademik hapim 3 drejtime të rëndësishme, të miratuara tashmë me departamentin e stomatologjisë, të farmacisë dhe të infermerisë. Ne kemi urdhrin e Ministrisë Arsimit të firmosur dhe që edhe ky fakultet do t'i shtohet 3 fakulteteve tjera, drejtësisë, juridikut dhe ekonomikut. Am i bindur që do jetë një fakultet me të vërtet i suksesshëm. Deri tani na kanë kontaktuar shumë maturant, ne i kemi filluar para regjistrimet sa për dieni dhe ju mirpres. Profesor Petrit Bare, dekani i Fakultetit të Shkencave Mjekësore, tha se vendimi për të studiuar për infermieri, stomatologji dhe farmaci është vendim i rëndësishëm pasi një profesioni i tillë kërkon angazhim të vazhdueshëm për kushtim të veçantë dhe respekt për jetën njerëzore. Universiteti Luarasi është një universitet brillant. Ne do t'jemi përkras dhe mbështetës që Luarasi t'ja shtojmë dignitetin dhe nderin dhe emrin me studentët tonë. Mesazhe drejtuar maturantëve për ta bërë Universitetin Luarasi zgjedhje të parë, përcollën edhe dekanët pranë këtij universiteti.